Një marrë pjesë. Po, faleminderit shumë. Në fakt, java e prillit filloi me manifestime të ndryshme, qysh prej domethënë manifestimi qendror, i cili ka filluar me 4 prill dhe u mbajt në Prizren dhe vazhdoi me manifestime të tjera nga organizata të tjera jo qeveritare. Ndërsa sot me 8 prill ishim të ftuar në presidencën e Republikës Kosovës, pra nga zonja Vjosa Osmani, ku na uroi 8 prill dhe përçoi mesazh urimi për komunitetin. Kjo ishte, domethënë, vetëm ngjarja e vetme sot në presidencë, pra si aktivitet, po ashtu ka pasur edhe ngjarje të tjera prej organizatave të tjera jo qeveritare, qoftë në Gjakov, qoftë në Prishtinë. Po, kryesisht, java Rome vetëm ka filluar shumë më herët se 8 prilli. Zoti Galushi, në këtë javë e në këtë ditë nuk mungojnë urimet nga liderët institucionali dhe aktivitetet e ndryshme, por realisht, a ka arsye për fest komuniteti Rom, në kuptimin, a i ka kushtet që duhet i ketë, a ka pasur përmirësime në ato kërkesa që i keni pasur në vazhdimësi, apo është bërë një traditë që vetëm në këtë ditë përmendën dhe zotohen liderët se do të bëjnë më shumë për këtë komunitet dhe më pasaj gjatë gjithë vitit këto zotime sikur humben e nuk realizohen? Ndoshta para mandatit tim ka qenë vetëm për ditët e 8 prillit ku e më përmendur komunitetet dhe është folë vetëm për punën që do të bëhet për komunitetet. Por, gjatë mandatit tim, kini mujtë me vrejt edhe në përpostime, por edhe në për konferencat e ndryshme vendore dhe ndërkombëtare të organizuar po ashtu në qytetin e Prishtinës dhe në për qytetet e tjera, prezencën e kryeministit dhe krerëve të tjerë shtetror, ku kanë marë pjesë në për takimet të ndryshme, ku kanë qenë për interes të komunitetit Rom dhe ku janë trajtu qështjet po ashtu në interes të komunitetit Rom. Pra ndaj edhe 8 prilli është ditë feste për komuniteti Rom, por normal me shumë sfida që i ka komunitet. Sfida kryesore e këti komuniteti tashmë është njoftur që është papunësia e madhe e këti komuniteti. Nuk pashtu edhe arsimi është sfit, por duke marë parasysh arsimimin e komunitetit shumë para viteve, do më thonë që nga viti 2008 dhe me sot, ka arritur një progres gjerëzakonisht të madhë. Këto gjithmon duke u falendëruar edhe organizatave ndërkombëtare, por tani edhe institucioneve shtetërore të cilat i kanë përvetsu ato programe dhe i kanë bo programe të tyre, do më thonë, shtetërore. Përmendim bursën, e përmendim programin e mentorimit, përmendim, do më thonë, programe të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me qendrat komunitetit Rom, ku mësojnë dhe fëmije, do më thonë, që nga mosha e heshme, do më thonë, i pregadisin për klasë fillore dhe klaset fillore të cilat marrin pjesë në për ato qendra mësimore. Pra ndaj, për të gjitha këto që i përmendaj, është nda edhe buxhet nga institucioni, dhe më thonë nga Qeveria Republikës Kosovës, që ka ndodhë për herë të parë pra gjatë mandatit tim. Po ashtu, që shë thash, papunësia mbetet një sfidë kryesore, por me një bashkëpunim jashtëzakonisht të ngushtë me Qeverinë e Republikës Kosovës, me bisedime të ndryshme qoftë me zavesë kryeministin për të drejtat e njeriut dhe Milja Rexhepi, po edhe me ministrin e pushtetit lokal zoti Elbet Krasniqi e deri te kryeministri, pra edhe këshëtar të kryeministit është formuar një grup interinstitucional ku do të bëhet monitorimi dhe verifikimi i kvotës së punësimit të komunitetit Rom Ashkali dhe Egjiptian në për institucionet vendore. Prandaj, flasim për plëtsimin e kvotës e 10%, e cila është kvot e garantua, dhe më thonë, me ligjin për shërbis civil, dhe këtu do të monitorohet se a është plëtsuar kjo kvot me vendet e punës apo jo. Dërme tani, si rezultati kësaj, ka dalë që në dy institucione, në Ministrinë e Mbrojtjes, dhe më thonë, edhe në Ministrinë e Punëve të Mbrojshme, është hapur konkurs për punësimin e këtyre komuniteteve si rezultati i plëtsimit e kësaj kvotës. Unë i thras të gjithë të interesuarit, të gjithë të rinjët e Republikës Kosovës, Romët të Republikës Kosovës, që ti shikojnë këto konkurse dhe që të shfaqin interesimin e tyre për të aplikuar dhe për të punësuar, sepse është borë hera e parë për këto komunitete që është hapë kjo konkurs pas verifikimit, po ashtu mas më elon me përmend që pas insistimit tim, edhe pas gjithmonë bashkëpunimit e mirë me Qeverinë e Republikës Kosovës, bashkë me Ministrin e Punëve të Mbrojshme, Gjerard Sveçla, me një projekt jashtëzakonisht i mirë para konkursit për pranimin e zyrtarëve policë në Republikën e Kosovës, e kemi bo një farë lloj trajnimi për
pjesëtarët e komuniteteve, jo shumic, do më thënë si para pregaditje, para hapjes e konkursit, para me qenë sa ma shumë pjesëmarës dhe sa ma shumë... Pa interes? O na? Keni par interes? Interes i komunitetit nuk ka qenë në nivel sa është prit,